këtë kufi mund të kalonim pa pengesa vetëm zogjt. Kështu të paktën përshkruaj udhëtimi nga Kosova në Shqipëri për shkak të kufizimeve që ndër vite kishte aplikuar regjimi Beogradit. E pas më shumë se një dekadë gjysmë, në vitin 1996, kosovarët do të mund të kalonin në Shqipëri pa viza. Në kufirin Kosovë-Shqipëri në vendkalimin kufitar në Vërmis afër Prizrenit sot për hir të par mund të kaluaj pa viza dalse, të cilat regjimi Beogradit pas mbi një dekate gjysmë aplikimi në mënyrë më brutale nga mesi muajit të kaluar mori vendim të heq ato. Njoftimi se kufiri drejt Shqipëris mund të kaluaj pa pengesa ishte shpërndar shumë shpejt. Vjetra Prizrenas morën pasaportat, paguan depozitën dhe u nisën drejt Kuksit. E mikpritja autoriteteve shqiptare kishte marrë vëmendjen e atyre që udhtonin drejt Shqipëris. Është një ditë mrekullueshme dhe shkëlqyeshme në Kuks, deklaruan shumë prizrenas që ishin atje në vizit. E kishin ditur, por sot e kishin parë me sytë e tyre sa afër janë dy qytete shqiptare që i ndan kufiri Prizren Kukës. Shumë prej tyre shfrytzuan me një herë të drejtën për të udhëtuar në Shqipëri, por për shkak të datës kur ishte publikuar lajmi në gazetë, të tjerë mendonin se kjo është vetëm një shaka e një prillit.